Victor Hugo i thot: njerëzit e mëdhenj janë ndërtojnë vetes pjedestalin. Ardhmëria kujdeset vetëm për shtatore. E ndërsa Petronini Luaras i thot: Bejler, vrismëni, po maruani gjakun, se do të duhet nipërve tuaj të shkruajnë gjuhën shqipe. Historia e popullit shqiptar është plot data dhe ngjarje, në të cilat jo vetëm burrat, por morën pjesë edhe gratë shqiptare. Ato, me forcën dhe fuqinë e vet, kur kërkohin mbrojtja e atë dheut, nuk i përfillnin zakonet e vjetra dhe kanunet e mykura, por luftonin për lirinë dhe pavarësinë e vendit. Pothuajse s'ka lufta betejë që e kanë zhvilluar shqiptarët kundër armiqve të ndryshëm, e ku të mos kenë marrë pjesë edhe ato. Popujt më të vjetër të Ballkanit, ilirët dhe grekët, e çmonin shumë gruan. Plaku i mençur Midani thoshte: aty ku mungon gruaja, asaj duhet bërë një shtatore prej druri. E ndërsa të parët tanë, ilirët, aq shumë e çmonin atë, sa që qysh në shekullin e dytë para erëson, pranuan që në krye të shtetit të vihet një femër, mbretëresha Teut. Në mesin e gjithë këtyre fytyrave historike të grave dhe vajzave shqiptare, qëndron edhe heroina, Qerime Halil Radisheba, e skalitur në faqet e historisë me emrin Shotë Galica. Shota ishte edhe udhëhejse luftarake dhe 12 vjet nuk e lëshoi pushkën nga dora. Ishte vetëm 19 vjeç kur doli maleve, e shtyrë nga një dashuri e vetme, dashuria për Kosovën. Fshati më veriori i Drenicës së Kuqe, në kufi me Koloshinin, është Radisheba. Ky fshat ka bërë emër në historinë tonë kombëtare. Sa e sa herë është djegur dhe rrafshuar me tokë nga armiqtë e ndryshëm dhe prapë është gjallëruar. Ajo shtrihet në një luginë përgjatë një lumi të kulluar që qetas rrjedh nga bjeshkët e larta. Në verën e vitit 1916, Shota u betua se kurrë nuk do t'i ndahet burrit në luftrat dhe betejat për liri dhe pavarësi të trojeve etnike shqiptare. Dhe që në betejën e parë, që u zhvillua në Galicë, të dy bashkëshortët vendosën të marrin mbiemrin e përbashkët Galica. Në betejën e Galicës, ajo u shqua me trimërinë e saj. Pasi e ndihmoi burrin për ta çarë rrethimin, i grumbulloi familjet e Galicës, gratë dhe fëmijët në përty me flak, i përcolli jashtë rrethimit. Edhe kur e gjena zemin e plagosur, të shtrirë në vig, Shota mban qëndrim stoik dhe burëror. Nuk t'i gështohet, por i jep zemër atij dhe shokëve. Natë e ditë, i qëndron te koka. Edhe kur i vdes burri në prerë, ajo bëhet e fortë. Pasi i derdh 2 pika loti, që nuk i përmbajti dot, u jep garjet shokëve dhe nuk i lejon të ligështohen e të hutohen. Vet u dheq përgatitjen për ta lëshuar në shpellë. Me duart e veta e varros në thellësinë e tokës për ta ruajtur sekretin dhe betohet se do ta vazhdoj luftën në ballë të çetës në emrin e tij. Pikërisht sot, varri dhe lapidari i saj qëndron stoik në fushkruj Buzrukës. Në ato mure të asaj kulle, shumë luftëtarë nxorën pushkët për të mbrojtur atë dheun. Azem Galica ka dalë nga kjo kulle nga 15 korrik të vitit 1924, nga ku theu shtet rrethimin që kishte bërë ushtria serbe. Edhe sot e kësaj dite, brenda kullës, qëndron një zë që rrëfen me detaje peshën dhe dhimbjen e madhe për ndarjen e Azemit dhe Shotës, pikërisht tani, që ata pushojnë të lirë, por që eshtrat e tyre prehen shumë larg njëri tjetrit. Unë jam i kënaqur se po vjen në Shqipërinë, televizioni i Shqipërisë. Jam i kënaqur se vjen çdo mesafer, çdo motor, çdo vlot që vjen në vizitue kullën e Azemit Galicës. Jam në knoqë se ti, që kërë më malon të më thonë, krejtë pësovë nëse krejtë që vinë të ashtë, jam i lumëtë që vinë e vizitojnë venën, ku ka linë, ku ka vdekë, sot e kështën që kja kumë, e a zëmbejtë, si kja orëtë, edhe unë jam i lumëtë që vinë e Shqipënia, pa marë pasyshtë, të shqiptarë se ka ndodhë mund ka nërë shqiptarë që kemi në diasporë pe Amerike, pe Gjermanie, pe Suetie, e gjithë kam kontakte me ta. Jemi në Djeni edhe jemi në lumëtëm
që interesoni me i prua e është në të shëtë Galicës, apo shumë pranë ofërësit, a zëmbetës atë. Me ju këthy e është në qëta shërëtës më këthy të të kula a zëmbetës. Unë jam e gjumë të në falim njerë që interesoni edhe qeveria Shqipëris, o edhe Kosovës me këthy që ta është në qëtë. 99% që këthejnë ata është në. Ose 100% që këthejnë, po nështë unë përshamë që aty unë edhe i kursar ndaj e aburëtën, po jam koni lukëtë që kësajnë gjollë, më orë që ta eshë në me i poqëtë. Pa përkullë në azimit, të azim vete se për eshë në të në mpyshim. Pse është të shprasë, pse kam jetë atje, pse anena, po dikon dikon unë më thamë që unë nuk uzoj me i felë, se unë e përdi, po është e gëtë që eshë në të shëtë e galisës në këtë. Im fërtuqë, edhe më që shëkom të një në qartë të jam, që e, dhe më thamë veç, vërë është të shprasë. Gjdo njeri që djetë që qëmë vjetë kurë, a e rrë të dhe shëtë aktu i njështë, vërë është të shprasë. Si reagojë? Si përësi? Pa e qërë, ata nuk e prisin mirë. A se për të kërkosh mirë. Kërkosh, nuk e gjëmë të në përshëmë, ata e të me me të atje. E, dhe më thamë të vërë i shprasë. Do të aquash një amalet të kryrë kur e shtrat e shtot e galicës të prejnë në branë në bashkotit saj? Unë e kom qef jam ljumë të një shola kryrën edhe si kap të morë si që në edhe për i venë një shola sa ma pora vijë. Populli i Drenicës thuri vargje dhe këngë nga ato që u këndohen trimave, por nuk haroj kur që të ndalë të kërkesën për këthimin e shtrave të shtot e galicës në Galicë pranë barit e Azemit. Një ndër këto figura të dijes dhe historisë është edhe profesor Bedriu, i cili duket sikur çdo fjalë që thot e shoqëron me dhimbjen e mungesës së këtij amaneti. Kemi në një intervistë për këtë emision profesorin Bedri Tahiri, i cili është një nga figurat që ka luftuar prej 17 vitesh për të çuar në vend amanetin e këtij populli dhe popullit. Ju përshëndes, ju përgëzoj për këtë mungesë të mbar, që keni marrë këtë rrugë për të na ndihmuar në aksionin tonë në mision të shejtë që kemi filluar këtu 17 më parë. Të flasë për çiftin Galicë është një histori e gjatë sa që nuk mund të përshkruhet, për të bërë libra e libra, ndërto e kom bërë dhe një libër për Azimbet Galicën, se ishtë Azimbet dhe Shota janë figurat ma unikate ndoshta në historinë e njerëzimit të Shqiptarisë, sepse 12 vjetë luftonë bashkë, 12 vjetë nuk ndonë kur, as beteja të as lufra dhe në fundu ndonë nga inatet, nga politika, nga inatet familjarë, nga kapriciuzet, ndryshme e tjera tjera. Këtu që jemi të pikrish në kullën Azim Galicës, ku u bë epopeja Arbisë Vogël. Shteti Arbisë Vogël jetoj diko 2 vjetë e gjysmë, selia e këti shteti ishte kjo kullë, kullë Azim Galicës, që përbëj nga 3 fratat për rrëth Lubovesin e kemi këtu dhe t'i kushtisën më nej, dhe në epopejën e fundit, këta dy trima, këta dy heroj, bashkë me bashkë luftarë që ishën këtë mbrenda, e bon heroizë në malë që të qivotë epopeja e Arbisë Vogël. Azim Galica mori plagën dhe dektara ditë, dhe pas 2 javër në rëjitë, në 24-25 korek, dhe eftër të ti, si pas amanetet e ti, u vendosën një shpil qupu që kërcet, vërën maj thellë në botë që një dheri sëtë, 73 metri thellë. Që ndodhet ku? Në Përqevë, në Përqevë të Klinës. Dhe pas 27 vitesh, ata eshra dole nga shpilë, amaneti u realizua dhe erdhe në Galicë. Dhe, dheri sa i vërësëm këta eshra, në dole amaneti tjetër, i eshra të shodë Galicës. Kështu që ne fillum një aksion dhe i bëm dy vore bashkë. Këtu i kemi dy vore, vorën Azim Galicës me jeshtat Azim Galicës dhe vorën e shotës bosh. Mi njohë si mirë i historisë, si e përshkruani vdekjen e shotë e Galicës? Pra, pse pikërisht vari i shotë e Galicës ndodhet në Fushkoj, pra, buzë në bës? Pra, pas betejes, pas se varësën Azim Galicën shotën në bashkëftarë të vetë, në shënë shpilë, shota me 4 itima dhe me disot bashkëftarë kalojnë Shqipëri. Dhe vendosë njerë një sholas të përshkrujes, pas taj në intervent të përshkrujes, ku jetoj dhe i vitin 27. Mjerimi që për jetoj shuotha, para se të disë është diska që historia nuk mund të përshkru. Ekziston letra shenume si dokument, ku i drejtu ata me të zogët. Unë jëmë shuotë që Azim Galicës, në 4 jetima për vdes, për bungojën në përshkru. Kënë dole të vete? Kjo letër sigurisht aja i të haqive ka botua e ka pas arkivat më mirë, aja të haqive ka. Dhe
varën, dhe sot sa e dim ne, e ka në shkrujt, ku e ka lapidarë. Në anën tjetër, politikanë dhe përfaqësues të shtetit Kosovës kanë shprehur reagimin e tyre lidhur me këtë çështje, që me sa duket, po merr vëmendjen e munguar prej vitesh. Në fjalën e tij në kuvend, deputeti Gazmend Syla ju drejtua kryeministrit me kërkesën për rishikimin e çështjes së kthimit të eshtrave të Shote Galicës në Galicë, pranë Azemit. Faleminderit kryetare, nderuam kolegë deputet, kabinet qeveritar. Unë pyetja nuk kam për kryeministin Hoti, por më qenë se zëvendës kryeministri ashtu, po e drejtoj zëvendës kryeministrit. I ndërruar zëvendës kryeministër, unë kam bërë një kërkesë me datën 27 korrik të këtij viti për rivarrimin e heroinës Shot Galica nga Shqipëria për në Kosovë. Qeveria ka marrë ndonjë veprim lidhur me këtë kërkesë time? Faleminderit shumë. Ai shprehet se kërkesa e tij është marrë seriozisht dhe se qeveria ka reaguar lidhur me kërkesën. Si dërgova letër qeverisë për Republikën e Kosovës, lidhur me rastin, si dërgova qeverisë për ta qeshur ministrin e Republikës. Nuk kam marrë përgjigje në shkrim. Pastaj pas disa ditësh unë e refuzova drejtën e një pyetjes parlamentare, sa drejt në drejtim të qeverisë të pyet se a kam marrë dhe cila është përgjigja, kam marrë ndonjë vendim. Në seancën e radhës, kryeministri nuk ishte prezant për shkak të kishte probleme me virusin, ishte i izoluar. Qeverinë ka pasur të ardhit të rënd kryeministri me simpatie, të rënd një ekipar. Ndaj pyetjes time, përgjigjen mora nga rënd kryeministri, i cili tha që qeveria ka marrë jetën tuaj, se jemi të njoftuar, shumë shpejt do të fillojmë me realizimin e kërkesës dhe pjesa e heroinës do të prejhen pranë. Mendoj që rrinë e Shot Galica ka vlera shmonë dhe për të kjo pjesë tjetër e atë dhe të qujtër Kosovë dhe të shtohet vlera komtare me prezencen e eshtë të rrinës të në barit a zemë. Gjëtë të tep, në fakt, e një ndeshur para disa kosh, edhe në një varë tjetër, që në varë në një në shote, në cili ndodhet në varesat e të shmonëve në qytetin e Kruë. Unë një gjoha di që ku do që tjena ta eshtë, ata du të këta e në të. Të flasësh për Shotën, të lartësohet shpirti, ndjen se historiku saj ka hedhur rënjë të thella në memorien dhe dijen që shumë figurat të letërsis për cjedin ndërbreza. Jahja Luka, ish këshiltari kryeministrit Kosovës Ramush Haradinaj, një kohësisht edhe kryetari shoqatës për kthimin e shqiptarve të shpërngullur nga trojet e veta, shprehet se angazhimet për kthimin e eshtrave kanë marrë drejtimin e duhur dhe shumë shpejt do të ketë një ditë të shënuar për popullin e Kosovës që do të mbetet në memorie. Ndodhemi në sheshin Skënderbej në kryeqytetin e Kosovës në Prishtinë. Jemi së bashku me zotin Jahja Luka, ish këshilltar i ish kryeministit të Kosovës, zotit Ramush Haradinaj. Jemi në bashkisë së kryes, është pak i çuditshëm se ka disa lojë fjalësh, sepse nuk dihet sakt se çka. Shote Galica i ka dy varë në këtë vit. Edhe bashkia është dashë së pari të informaj opinionin si janë vartur e eshtat nga vendi ku ka qenë Shote Galica e Vërosë fillimisht, tek vërezat e dëshmonë. Ne kemi marrë iniciativen për t'i këthy eshtat në Kosovë, për t'u rivaros Shota pranë burit të saj, Azem Galicës, dhe për shpresoj që ne në përvjetorin e Shote Galicës do të kthejmë eshtët, që nëse veç është marrë vendimi edhe nga qeveria e Kosovës që të bëhet rihavësim i eshtëve. Tani, me siguri është çështje e komunikimit mes Ministrisë së Mbrojtjes të Kosovës dhe të Shqipërisë dhe kryet kjo punë, kjo punë ashtu si sa. Kur është transferu vari, kohën e Emer Hoxhës, me siguri është në një mendimi të ku që është të eket me ty. Mirë po, nuk më të kuptoj pëse tani e thunga që të në të partë për mendorja dhe vendorimi. Vendorimi dhe më thona të nuk ka varë. Vendorimi i vjetëv dhe
sa po moj me kuptu une, mori dhe eshtat e shotës janë të mori të dëshmurë e dhe. Në sa kohën që kemi të informacion që ndodhet edhe një barë tjetër në varetet e dëshmurë në këtë të në Mendoj që shumë njerëz e kanë ditë këtë. Por pse kanë eshtur, është e pa kuptim. Unë informacionin e ka marë para një mujve, pasi ka një fru për vendimin e bashkisë, dhe ne me njëherë kemi marë iniciativën, deputeti Gratmen Sylla i ka shkru për Ministrës Kosovës dhe ka bë pyetje në parlament. Për arsye se është pa justifikueshme që një hero të ketë dy varë. Nuk ka pas nevojë me ekzistu një përmendore në fushë kruj, nëse varë i ka qenë në kruj. Qeveria Kosovës nuk e ka pas informacion. Në pa ditë qeveria Kosovës, me paspas informacionin, unë ku ju garantoj që me kohë ne dhe ta kishim kryrë rjallësimin e eshtrave. Pa ma parasysh, a eshtë fushë kruj, apo në kruj. Në rëj, edhe ju përgëzoj për krejt punën që i bani, jo vetëm për shotën, po edhe për herojt tjerë dhe për trashëgimin tonë kulturore, ne jemi shqiptarë. Nuk në ndonë ma asë gjë, bia kufitare është e imaginushme për ata që ende ka nostalgji ndoshta edhe për komunizmin edhe për stalinizmin e trojë shqiptare, por ne nuk do të lejojmë që të jemi kosovarë. Ne jemi shqiptarë, një gjak, një fe, një kam. Mundër me në ndohë dhe me në përqohë, por nuk do të lejojmë. Andej, unë për falemderoj edhe juve që në dhatë mundësim, të informohet edhe opinioni se Kosovë mund të jetë ma letë në të përtu e vërtetë. Në Shqipëri pak ma vështirë sepse për ndryshe ishdashtu tani 30 vite delke e vërtetë. Pritja e gjatë e azemit dhe popullit të Drenicës ka bërë që kjo çështje të shikohet më së miri. Shota, një figurë historike, që sot aktualisht gjendet me tre varre, por hierën dhe varrit bosh në Galicë, është më e rëndë se pesha e atyre maleve, ku Shota luftoi dhe dha jetën. Në një intervistë drejt për drejt, zëvendës kryeministri i parë i Kosovës, Besnik Tahiri, shprehet i indignuar për këtë çështje. E para ka një vendim të bashkisë sa e përket çështjes të invalidit e heroinës së Shotë Galica. Pjesa është bërë tek qeveria që në mënyrë institucionale, shtetënore, për rivarimin e jeshtarë për Kosovë, vendoset pranë burit të heroi Azem Galica dhe në formën institucionale të përcjellin qajshëm, si që kemi bërë, për herën tje, ne kemi varosur 4 herën Kosovës, me sa më pikos fundi ka qenë e marrë një deri dhe fërëshirëse të këtë të tje. Në mbi këtë procedurë, qeveria do të kërkon nga Ministria Mbrojtjes dhe institucione tjera që pjesi të pa. Këtu nuk ka asë një negocie, do të për shkak se këtu është një kërkes, është një vendimi bashkisë Trujës. Aja që duhet është që qeveria të autorizon Ministrinë e Mbrojtjes, si kur se ka bërë me rivarinë e herojnëve të tjë, ashtu të ndohë edhe me herojnën Shotë Galica. E e që unë thëmë në herojnë qeverinë, së është që një është në kasë shumë, dhe në në mjetën e lojtë, bëj një rivarën dhe herojnës Shotë Galica. Kjo pritje e gjatë e rikëtimit e eshtrave është një pritje lirie, që me sa duket, dal nga dal po i vjen koha, pasi kujtimi për këtë heroin nuk u shua kur, dhe emri i saj që ndron krenar në shumë shkolla dhe institucione kosovare.